Transmetimin e drejt për drejt edhe do dalemi në rastin e parë të goditur së përket edhe krimit të zgjedhor në praktë të zgjedhjeve të 25 prillit. Është goditur rasti i parë i krimit të zgjedhor në Pukë, pra në praktë të zgjedhjeve të 25 prillit. Drejtuesi politik i LSI-s në Kukës dhe inspektori i tij në Pukë janë kapur matek sa blini votat e qytetarëve në këmbim parave. Për të kuptuar eksaktësisht çfarë ka ndodhur dhe cila ka qenë veprimtaria e tyre, do të kemi kolegun në Ergys Kavaja. Drejtuesi politik Demir Syla dhe Vasil Shabani janë kapur me listën me të dhënat e 27 qytetarëve, por edhe me dy fletë votimit të ngjashme me ato të 25 prillit dhe me një shumë të konsiderueshme të parave. Ky shojmë në ekran është Demir Syla, drejtues i LSI-s në Kukës. Kolegu në Ergys Kavaja kam këto momente në komunikim. Ergys, të përshëndes, çfarë mund na përcjellë se vetëm gjitha të dhënat e këtij rasti? Po, Andi, faktikisht është një operacion i policisë së Shkodrës, më konkretisht komisariatit policisë së Pukës, ku është arrestuar në flagrancë shtetasi Vasil Shabani, pasi gjatë kontrollit të ushtruar në mjetin e tij janë gjetur 528.000 lekë të reja apo 5.280.000 lekë të vjetra dhe një fletë ngjashme me fletën e votimit, ndërkohë që nga ana e policisë së Shkodrës është proceduar në gjendje të lirë edhe kryetari provizor i subjektit politik Lëvizje Socialiste për integrim në bashkinë e Pukës, Demir Syla, pasi këtij shtetasi gjatë kontrollit të ushtruar në ambientet e biznesit të tij, policia ka gjetur një fletë ngjashme me ato të votimit, me emra dhe me të dhënat e kartave të identitetit, ID-të e personave të cilat dyshohen se këto para përdoreshin për blerjen e votës në territorin e bashkisë së Pukës. Faktikisht në bazë të hetimeve të policisë së Pukës dhe në bazë të veprimeve të cilat janë kryer nga komisariati i policisë së Pukës, përgjimeve të cilat janë kryer prej disa ditësh, është konstatuar dhe ka arritur të arrestohet flagrancë pikrisht ky shtetas, i cili nga pretendimet që ka grupi hetimor i policisë së Pukës shpërndante para në këmbim të votës në territorin e bashkisë së Pukës për subjektin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Rëgës, më këtë si janë marrë në pytë dërmë tani emrat e tyre qytetarëve që kanë qënë në atë list, apo edhe vetë personat e përfshirë në këtë rast, nuk e di çfarë kanë deklaruar në lidhje me edhe me provat që ka pak në dërmë tani policia. Deri në këtë moment, Andi, nuk kam informacion të jenë marrë në pyetje nga ana e policisë së Pukës, grupit e hetimor të policisë së Pukës, por materialet tashmë i kanë kaluar gjykatës shkallës së parë në Pukë dhe pritet dëshmia e dy personave, më konkretisht personit të arrestuar, cilit janë gjetur edhe shumë e konsiderueshme e parave dhe dëshmia që do t'ia para oficerëve të policisë gjyqësore për të mësuar dhe arsyet se për çfarë përdoreshin këto para, pasi në momentin e ndalimit arsyeja kryesore që është pretenduar nga shtetasi i arrestuar në flagrancë nga ana e policisë së Pukës ka qenë pikrisht mos deklarimi i një shume të tillë parash me të cilat ai lëvizte. Gjatë kontrollit është gjetur edhe fleta e ngjashme me fletën e votimit dhe orientimi i votës në drejtim të subjektit politik Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërkohë që më pas është proceduar në gjendje të lirë dhe kryetari provizor i këtij subjekti politik në territorin e bashkisë së Pukës, ku gjatë kontrollit në banesën e tij janë gjetur edhe të dhënat personale të personave të cilat dyshohet do të kontaktoheshin nga ky grup për shitblerjen e votës në territorin e bashkisë së Pukës.